محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، të gjitha falëndrimet janë për Zotin Gjellë Gjellaluhu. Atë falëndërojmë, atë adhurojmë, dhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë as kush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wasalam është rob i dërguar i tij. Të ndërua Allahu, Zoti Gjellë Gjellaluhu është krijues i çdo gjëje. A i kryon që ka dënë, si të dënë, kur të dënë, dhe nga tërsia asaj që ka kryuar, a i bën përzjedhjen që diçka tjetë me vlefshme se diçka tjetër. Andaj në kuadër të muajve, Zoti Gjellahu Ala ka përzjedhur që të jenë 12 muaj. Mi për në kuadër të këture muajve ka përzjedhur që disa tjenë me vlerë më të madhe se disa të tjerë. Ju përshka këtë ditve, ju përshka këtë emir të muajve, po përshka këtë disa nxarjeve, adhurimeve, regullove caktuara që ndërlidhen me këta muaj. Ne jemi në muajnë Shaaban, si pas emërtimit të muajve fetar dhe logaritjes kohore si pas hënës, kam betur më pak se një muaj që të futemi në muajnë e shajnë të Ramazanit. Ne të gjithë e dim se muaj i Ramazan është i shenjtë. E kemi obligim agjërimin dhe për këtë do të flasim kur të vije koha. Mirë, për para muaj të Ramazan është muaj i Shaaban. Edhe këj muaj ka vlera. Edhe këj muaj ka disa kërkesa prej neve. E të cilat praktikisht i zbaton të Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. Andaj është shumë e udhës dhe e kërkuar që ne pikërisht në fillim të këti muaj të flasim për disa vlera të këti muaj, por të marim detyra praktike që mundësisht të rrim gati gjatë këti muaj para se të vije muaj Ramazan. Aisha radiallahu ta'ala anha, gruaja e pejgamberit alayhi salatu wasalam, kur flet për adhurimin e Muhamedit alayhi salatu wasalam, ajo ishte gruaja e tij, njëri më i afërt i tij në shtëpinë e tij, e njihte mirë. Qëfar tha Aisha radiallahu anha për te? Ajo tha kështu: i dërguari alayhi salatu wasalam agjerante një kohë të gjatë sa që kishim përshtypjen se nuk dhe të bënd të iftar mu. Do në kom agjeru qdo ditë, kur se prish. Pastaj nuk agjerante një kohë të gjatë sa që kishim përshtypjen se nuk agjeran mu. Kështu bënd të njëllë balansi, her agjerante, her nuk agjerante. Kjo është mesatare e islame. Aisha vazhdon duke thënë, Muhamedi alayhi salatu wasalam nuk e agjeron të asë një muaj tërsisht plot për esë mujtë Ramazan. Muaj që nuk e prish heq asë një ditë ka që i mujtë Ramazan. Thotë ndërsa nga muajt e tjerë mësë shumë të e agjeron të muajnë Shaban. Agjerim vëndetar. Agjerimi këto ditë, në këtë muaj nuk është obligativ. Obligim e kemi vetëm Ramazanin. Mirë po është nga veprat e pëlqyra që i bënd të pejgamberi alayhi salatu wasalam në këtë muaj, agjerante. Ndërsa me një rast tjetër, e pyetën, o i dërguari Allahut, pse po e veçën muaj në Shaaban me agjerim, pse po agjeron këtë muaj ka qëtepër, në kuptim qëfar specifike ka, qëfar dveçante ka këj muaj, si u përgjish pejgamberi alayhi salatu wasalam. Tha Muhamedi alayhi salatu wasalam, kjo është një muaj
mes muajit Rajab edhe Ramadan. Rajab muaj që ka shku, Ramazan muaj që vjen, muaj mes tyre është muaj Shaban. E që fatkeqësisht shumica e njerëzve janë të pavëmendshëm për adhurimin këtë muaj. Kështu tha pejgamberi. Të pavëmendshëm. Do të çfarë vlera ka ky muaj? Sa i rëndësishëm është ky muaj? Shumë nga njerëzit janë të pavëmendshëm. Dhe vazhdoi pejgamberi duke thënë, në këtë muaj bëhet prezentimi i veprave të robit para Allahut. Andaj kam dëshirë që kur Allahu të shikon në veprat e mia, të më gjej mua agjërueshëm, të jam gjinushëm, në adhurim. Që kam sëjmë nga kjo hadith? Nga kjo hadith, të nërëvë vëzër, dhe nga i më parë, mësëm disa mësime të rëndësishme. Cëtë janë këto mësime? Mësimi i parë është se Islami është feja e mesatarës. Nuk tërhiq nga asnjë ekstrem, as nga teprimi në praktik, po as nga teprimi në lëshim. Mesatare. Pejgamberin agjërante edhe hante. Falej edhe flente. Argëtohej, por ishte serioz. Gjitha këto ishin mesatare. A ne kjo është mesatare e Islamit? Jo, disa njerëz mendojnë se mesatari është që edhe në gjami me shku ka herë, po edhe ka herë me pika pa kapëton. Ka herë nështë edhe, e që kjo mesatari, që kjo musliman, taman. Jo, Allah, mesatari nuk përcaktuat me mëkate, mesatari nuk përcaktuat me shkeli kufinme, apo mesatari përcaktuat me adhurim dhe Allah Gjellewala, konform mundësive të njëriut, kjo e mesatarja, konform përgjithësive dhe detyrave jetësore që i ka njëri, e kjo është mesatarja. Kjo është mesatarja. Nuk falemi vazhdimisht e t'i lajmë obligimet jetësore anash. Kjo është të prim. Nuk agjerojmë gjithmonë që t'a dopsojmë vetën e mos kena mundësime punu. Kjo është ekstrem. Por edhe nuk lojmë gjithë namazin kur pa u falë. Edhe kjo është ekstrem. Apo, andaj mesatarja është aja që farë bënd të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E dyte që marim nga kjo të ndërdozër është se njëriut të ka Allahu i prezentuar në veprat në njëtë ndryshme. Allahu din që ka bojmë na. Allahu e njeh shumë mirë dhe primlarin tonë. Mirë po. Që t'ja dëshmon njëriut se nuk i është bëja pa drejt, Allahu i dërgan njëriut melek që shkruajnë veprat e njërit. E pastaj këtë shkrim që ata e kanë bërë për njëri, këtë fletore të veprat e ti, meleket t'ja prezentuar në Allahut kohë pas kohë. Andaj të ndërvëzër, ka prezentim të veprave ditor. Që është ditor? Në sabah edhe një kindi me leket ndrohen. Në namaz sabahot edhe në namaz të i kindis. Me leket ndrohen. Një lëndrimi i tyne. Dhe gjithë ndrim raporton të ka lau si i ka gjithë njerëzit. Dikon e ka gjithë në gjami të u falë, dikon të u flejt, dikon të u buket qështu. Kjo është raportimi ditor. Ka raportim javor. Ajo është ditën e ajte. Për këtë arsye ka agjëruar pejgamberin të ajten, që në këtë ditë kur shqyrtohet dosja e tij, vepra e tij të jetë agjërueshëm. Dhe ka raportim vjetor. Ajo është muaj Shaban, në këtë muaj. Për një vjet melekët i raportojnë Allahut për çdo kënd që ka bërë. Prandaj pejgamberin ka dashur që të jetë tek Allahu agjërueshëm. Tjetë një pozit të lakmushme në ibadet i kujdeshëm nga se tashmë po lexohen veprat e tuaja. A e përjetojmë ne këtë përgjithësi? A e ndim ne këtë pesh të kësaj ngjarje madhështore? Për këtë arsye vije rikujtimi dhe vije mësimi për vlerën e muajit Shaban. Dhe kemi prezentimin e veprave tona, e dosjes tona, prezentim jetësor. Njëherë njëtë është ai. Ku është ai? Kur delë për latë në gjykimit me dhëmë logari. Ai i cili ka qeni kujdeshëm për raportimet në këtë dunja, ditore, javore, vjetore, ka qeni kujdeshëm, me lejën Allah Gjellë Gjellalu, shumë i letë do tjetë edhe raportimi për tëtë ditë në gjykimit. Mi po ai që nuk i ka najtë gati raportimeve të kësaj dunjaja, mund të befasohet për të keqë ditën e raportimit për jetën e tij para Allahut ditën e gjykimit.
Për këtë arsye agjëron te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu të ndërlozër, një prej veprave që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bënte në këtë muaj, i nxiste njerëzit për pajtim. Gjithmonë i kanë nxit njerëzit për pajtu. Gjithmonë i kanë nxit njerëzit me i largu urrejtjet, konfliktet mes tyre. Veçanërisht muajin Shaban. Pse? Nga se pejgamberi sa më tha për një ditë të muajit Shaban, dita e gjysmës së muajit Shaban që do të vijë inshallah, tha pejgamberi sa në këtë ditë Allahu xhallahu ala u afal të gjithëve, përveç atyre që janë të ngatruar mes veti, i thot melekëve, pritni ditë të pajtohen, pastaj këtyre faljoni. Prandaj kur të shikon ngatërresë me dikën, ka konflikt me dikën, ka pas fërkim me dikën, le të shpejtën e të pajtuat në këtë muaj, që të përfiton nga mirësit e këti muaj, të faljes e të shpëlimit e këllohë gjëllëvala. Të shtrim dorën e pajtimit, të faljim, pavarësisht, që ka ka ndodhë, nga se kemi nevoj që Allah të na falë neve, dhe nuk na bën derë konflikti, nuk na bën derë hakmarja, për kundra zi, na bën derë pajtimi, na bën derë falja, veçanërisht në këtë muaj, që është muaj i shenjtë, në prag të muajit më të shenjtë, muajit Ramazan. Për gjitha këto arsye dhe shumë të tjera, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kushton të vëmendje muajit Shaban. Andaj ne kemi hyrë në këtë muaj, lutë Allahun xhallahu ala që ditë e këtij muaji Allah na i bekon, na jap Zoti xhallahu xhelalu shëndet e fuqi e mundësi që të jemi më të veçantë këtë muaj në adhurime se që kemi qenë në muajt e tjerë, dhe kështu të përgatitemi që në mënyrë të dinjitetshme, në mënyrë të duhur të futemi në muajin e shenjtë të Ramazanit. Allahu na uzot në rrugën e drejtë. Lusë Allah në manuar nga ky vend e në këtë ditë të bekume, që kudo që kanë nga të resa, qoftë familje, qoftë në fëqinësi, qoftë në shoshni, Zotë i Gjellera me i largu. Allahu në lusë me zbitë rahmet me neve që të duhemi, e të pajtohemi, e të falim, dhe bashkë të jetojmë jetë në kësaj bote faqebarë, si kur e kërkoj Allahu për neve. Çdo kush që nuk na don kështu të mirë, kushdo që na don të jemi ngatëruar e punon për futrazina mes neve, Allahu na ruaj nga sherrri dhe e keqja e tij. Allahu na mbrojt nga kurthat e keqbërësve dhe njerëzve të lig. Kërkoni falin nga Allahu, nga sa Allahu falë dhe është mëshirues. E qulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تدرو لذر إذا نيار سوية فوندت بسا أجران تبيغنبري صلى الله عليه وسلم كتموعي إذا سيدوه تأجروا منين كتموعي إذا أشت أجريمي أذريمي فاتم كيني دوه تيكوشتون في مني كتموعي. Një arsye tjetër është, dhe kjo është më kryesorja nga të gjitha ato që i përmenda, përgatitja për muajin Ramazan. Muaji Ramazan të dhëllëzër është me të vërtet një sezon e pa përsërishme gjatë tër vitit. Është një mundësi hatashme e madhe që njerët fitojnë shumë. Dhe për balgarave të mëdha, dhe për balgarave të rëndësishme, pjesmarsin këto gara nuk rini pavëmend shumë, por përgatitet. Çdo garuas i cili synon me marr pjesë në garë dhe pjesëmarrja e tij në këtë garë tjetë me sukses, ai përgatitet. Madje shumë herët fillon përgatitjen. Çdo nxënës student që do të më kalu dhe jo vetëm më kalu, por me marr notë maksimale në provim, ai përgatitet. Edhe ai që dëshiron me marr maksimumin e shpërblimeve dhe me përfitu nga maksimumi i mirësive të muajt Ramazan, a i përgaditet. E përderi sa agjërimi është vepra kryesore e Ramazanit, pejgamberi sa përgaditej me agjërim, e përgaditej se trupin e ti, dhe men e ti, shpirtin e ti ushqente, që tjetë i gatshëm për muajt Ramazan. Mirë po, nuk agjëran të tër muajin, prandaj të dërlëzër, agjërimi këti muaj nuk është i kurzuar tër ditet, gjitha dit, sa të ke mundësi? Agjëra të hanët ajte, agjëra 2 ditë, pusha 3 ditë, 1 ditë, si të ke mundësi, mirë po kërkesa ime është, për vetën time, po dhe për juve që,
mos lejmë që ky muaj i bekuar të shkon. E ne asnjë ditë si kemi tha buzën këtë muaj. Pse? Nuk është obligim. E vërtet nuk është obligim. Por respekt për Ramazanin, përgatitje për Ramazan, edhe për ta ndjekur rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai ka xhiru. Mirë që të ndojmë ditë nga ky muaj të agjërojmë. Kurrë që ne kemi mundësitë. Ai që nuk ka mundësi nuk ngarkohet. Kjo nuk është obligative, por po flas është mirë, është respekt, është nder për muajin Ramazan. Dhe të ndërlozer kështu përgatitim ne për muajin Ramazan. Kështu na e respektojmë muajin Ramazan dhe kështu ne të ndërlozer e ndjekim rrugën e pejgamberit sa. Mirë, po nuk është agjërimi këtë muaj i vetë një adhurim. Mundon këtë muaj t'jesh më bujarë, sa ma te për sadak me dhonë. Mundon këtë muaj t'jesh më i kujdesëm për namazin. Mundon këtë muaj t'jesh më i kujdesëm për gjuën tënde, për syrin tënde, për vendet ku rrinë, për angazhimet e tua. Në përgjësi, mundon t'jesh më i kujdesëm. Që edhe këtë kujdes t'jet një manifestim i respektit për këtë muaj, por edhe një shenjë se ne po përgatitemi sinqerisht dhe seriozisht të futemi të gatshëm në muajin Ramazan. Këtu janë disa porosi dhe mësime që lutem Allahun të na mundson të praktikojmë, zbatojmë dhe të përfitojmë për tyne, e që kanë të bëjnë me muajin Shaaban e që ne jemi pikërisht në këtë muaj. Allahu na mundson që në këtë muaj me të vërtetë të jemi të devotshëm, të kujdesshëm, të fitojmë nga ato mirësitë e këtij muaji, por mbi gjitha angazhimi jon dhe përpjekja në këtë muaj të jenë me të vërtet një ushqim, një energji që ne e ruajmë dhe e marrim për të hytë fuqishëm në muajnë Ramazan. Allah në dhe shëndet e mirësi në dunja dhe në ahiret. Allah në i falë më katët tona dhe Allah në uzot në rrugën e drejtë. Inna Allahe wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum لعلكم تذكرون. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله.